Kuku nom çka kam silat mëre shtë të oka. Qëfar keksash mëre? Keksat blikirushe. Hani keksat blikirushe që nuk i ka as kushe. Wow! Tërmet? Tërmet? Tërmet jo, po unë jëmë shpia. Qysh, mëna pëse mëna shpia për fujë mëna mëna fujë shpia? Qysh, mës më kull, pajtë e së këkësire se të shkërëmu pasulli, mullës e plasa.